5 kokra, 3, 2, 5. Qa do bëj që me 5 kokra, qa? 2, 4, 5. Nuk është për eksport ajo. Le ta marrë edhe kështu do marrë, as bën për eksport se marrë. Ne marrë, po ne ta marrë. Ash, ka dalë me probleme, se marrë. Kush e merr për eksport? Çka ka ajo për shkak? Ja, është e bardh brenda. E kuqe nga jashtë e bardh brenda, rri e bardh brenda. Nuk vete për eksport. Ja. Kush e merr këto domate? Çka do ti bësh? Kjo ka plasur është çfarë? Ja te kjo, shikoj këtu. Nuk funksionon. Pesë cilët apo na grinë, merr një herë dy ditë, ditë për ditë, po thënë se bëj për mushkonjën, nuk as mort. As mort. Ja domate ajo. Ja. Fildani domate që kemi marrë neve dikur ashtu. Kam filluar me problemet, unë thash edhe radhën e parë kur më erdhën që erdhën disa gazetarë radhën e parë, e thash, un kam filluar me këtë të domates dikur më mor farishtja. E kam marr farishtën, më ka vajtur 1 milion e ca farishtja. Vetëm farishtja ka vajtur 1 milion e 100 mijë. Vetëm farishtja. Megjithatë, 2 3 katet e para u hodhën poshtë. I shikoni pjesët ande. Po të paktën na kishin marr këto që po themi sigurisht po tuam të nxjerrim dhe neve na një lek tashtin. Po i marrin pikat dhe ata kanë frikë se dhe ata do t'i paguajnë vet. Po i marrin pikat radh me radh dhe nuk po na i marrin. Të paktën kishim hequr këto kokra që janë pjekur, këto të mirat e të mirat. Nuk kemi çfarë të bëjmë më, nuk kemi ku të vemi më. Në po na del truri. Borxh kemi të papara borxh, nuk kemi me çfarë do t'i lajm borxhet neve tashtin. Neve ngelëm debitor. Me çfarë do ta hetum që merri sezoni prapë për ta mbjellur, me çfarë do ta het tashtin, po nuk lava agronomi, po nuk lava se ky i farishtes u treguar shumë i zgjuar. Tashtin dhe ai farishtes beta nuk e ka fajin vet. Farishtja. Ai kush e di ku e ka marr farën që e ka kultivuar, po ai që ka dhën farën, dush ta ashtu neve. Çfarë do t'i ashtu? Ja, kjo domate, ja. Rrez dhe domates. Edhe këto, edhe të jeshilit, fillojnë në pëlcasin të ashtin. Nuk kemi ku të vemi me, i kemi marrë më qafë dhe fëmijët, i kemi marrë më qafë, se e morën në emigrimin dhe ne i këtujem prapë këtu duham që t'i mbajnë në gjirin tonë, fëmijët. Të ashtin s'kemi ku të vemi me, nuk, po na del truri dhe ne, pik mu abeti dhe neve që jemi familjarë të fëmijëve, prindrit e fëmijëve, po na del truri dhe neve. Neve duham të paktën të vinë, në ashtu këtu, të në hedhë, farishtja e që ka bërë farishtën, në dëmë shpërblej këtë të farishtën, se kjo ja, nuk pa ashtu. Shtetit vi bujësia këtu, të vi të ashtu të shikoj bujësia si s'kemi, me qa do vim neve vërdan, me qa unë s'kam të ardhra tjetër, unë jam filikat vetëm në radhë të parë. Unë nuk kam, jam vetëm, unë jam këtu, kam ardhë djalin se unë jam e ndarë na im shoqë. Jam e ndarë. Kam djalin këtu se dhe djali është me atë dhe djali pëndajt edhe na jati pëndajt edhe djali. Dhe i zingat dhe janë dhe apo këtej. E futa djalin këtu për më mirë, ja shiko qa ju bedhe fëmijës tim. Me qa do ashtu, me qa do ta kryoj të ardhjen fëmija im? Me qa? Ku është teti? Taksat për më vjenë në ajo e taksave tokës mua. Unë ku do t'i gjej leka që do t'i japë taksën e tokës? Ku do vete? Të paktën na shpërblejnë, të paktën jo të tërë, po gjusën e mallit, na shpërblejnë. Të marrin masat ashtin ata që këto kokra që ne na kanë shpëtuar, të vemi të shesim. Të shesim. Nuk shitet, nuk jetë së mbrekësorë. Nuk është usë, përna i merë njëri. E mi rëgurë, së Hajde, mbyll lëshën atë. Sa mora të drejtë.
Keni kohë që kërkoni shtetin të ndërhyjë dhe ende nuk ka reaguar askush. Po, ndihemi shumë braktisur. 100% të braktisur. Shteti nuk po reagon fare. Ne nuk po kërkojmë nga shteti të vi shteti vetë na dëmë shpërblej. Shteti të kapi këte personi që ka futur këte farë. Edhe ai të vit na dëmë shpërblej. Të pak të najapi jo 100% prodhim të bajem 50%. Që të kemi dhe neve që të ambjellim për sezonin e dimë, se ne s'kemi... Me qa të ambjellim dimën? Ska, ne falimentuam, jemi falimentuar direkt, tërë. Keni të ardhurat tjera përveç? Jo, vetëm e sera. Vetëm e sera, jemi me kredi, kemi marrë dhe kredi, na kredis po mirë telefon, vë, kesin e kredis. Me qa të lajnu me kesin e kredis, me këto? E këtet veri do shtetit, këtet shikojnë shtetit. Të kapin personi që ka pru farën. Kush e ka pru, kush e ka futu farën, të majnë përgjësit dherim një. Nuk e blen as kusht të mal, as nuk as njeri, se merë njeri. Vinë këtu jashtë, si që shikoni, arkat janë këthyë prapë. I mbushëm i këthyë nuk ben për eksport. Dhe tregu vend nuk bëha. Jo eksporti, jo, jo. Shu që ne... Ku është i kegje këtyre të matë e dhe? E shi kegje se që... Dhe që pesë kokra ka zenë. Kuqet nga jashtë, kuqet nga brenda rrje bardhë. Edhe qajet. Fidon e jetë, gjikur e shi e shile, fidon qajet. Është e dëmshme për shëndetin e konsumatorit? Po, është, është. Të vinë ekspertit të thojë që kjo nuk është e dëmshme për atë. Le të vinë një ekspert të thojë që kjo nuk është e dëmshme. E ta marrë vetë ekspertit ta hajnë. Ku shoka tani që nuk bën këtë? Po s'bën, ne shikojmë vetë, ne me këtë punë merremi. E hapim edhe ata të pikave thonë që nuk e marrim se nuk është për eksport. Atë nuk e marrim, çfarë si bën? Ajo fishkët. Çajet. Eksporti nuk e tërheq të madh. Nuk e tërheq vendi vetë. Domate aici, ce-a de marsa e domates? Me pes kokra. Kjo s'njës, kjo s'lan do t'puntorin, njo t'laj vetën e saj. Jo n'a leri dhe neve që ta mbjellin pra për sezonin e dimit e i sezonin dimit. Erdi dita do përësit të faristja, Fidani. Se Fidani përësit ashtim para. Atëherë, konkretisht, ndodhemi në fshatin Jagodin, ku janë dikut e 15 fermer, dikut e 6 hektar sera. Në gjysma e cilave janë mbjell nga kuj varieteti Ozgan, i cili nuk po jep ata rendimenti që neve kemi pritur. Unë personalisht kam 15 të dylym sera, edhe nga kuj Ozgani kam 5 dylym. Nëse ashtu mundim të shikojmë edhe diferencen qa bëhet me Ozganin e qa bëhet me farat e tjera. Mo personalisht, demi financiare është jashtëzakonisht shumë i madhë, vetëm për këtë sezon më vete dikut e 20 milion lek, vetëm shpenzime, sera dhe punëtor, pa përmendur fitimi që unë duhet merja. Atër, neve me këtë reni që pësojmë nuk lajmë do të asë punëtor, jemi detyruar të drejtojmë kredis për të marrë të lajmë punëtor të paktën. Tani nga shteti kërkojmë që të paktën që të na të fusi ku di unë të gjejë personi që ka futu farë në agudis edhe ne zdim ku të drejtojmë i me. Ka patur ndonjë reagim mbas protestës që bëri? Mbas protestës ka pasur reagime, por mos thënë që s'ka pasur, por në një rezultat ne s'kemi parë. Mati nuk ardhur të ka bërë njëri aty që të masi sa dy lum ka njëri sa dy lum ka tjetri që të pak në thjesht thonë do ta rregullojmë, ka marrë shtetin dorë do veri pikat me i se çka pikash po vjen këta s'po marrin veshin. Ju jeni kthyer në emigracionin për të punuar sera? Në emigracioni kam pasur babin, ka punuar disa vite anë gjitha lekë që kishte, lekë që punoja unë këtheja me se kam punuar në një punë tjetër. Lekë që punoj hodhëm të gjithë aty sepse shteti tani na tha që bujësia e ardhmë e vendit potencial i madh, tani s'po shohim as potencial asgjë, të paktën na ndihmoi të na subvencionoj fidan që po bien brenda. S'po kërkojmë as se ato 100 lekëshën për kilo apo 20% siç thon këta, nuk po e marrim. Atë nuk e duam, të paktën na subvencionoj, na ndihmoi si vjet që mos groposemi fare. A ka një kohë kur shteti duhet të reagojë sepse ky prodhim nuk është e prit gjatë? Ka një kohë që kërkoni të ndërhyj shpejt. Po shteti tani duhet kishte reaguar, që neve ta kishim hequr këtë fartë me një fidan tjetër. Që mos ta mbanim deri ka gjatë, se kjo mbahet, por kjo ka kosto marramendse. I bie të ketë 1000 lekë për bim. Po një un kam 30000 bim. 30000 bim kush më ia shumë? Kush po vendeni ose kanë? Dini ju që ka kishte me probleme edhe ju e mua? Jo, nuk e dinim sepse sezonin e kaluar u bë eksperimenti. U bëj eksperimenti, ku diun që fare pruna ta, është ky lloj, është dhe tregu e kërkon të jashtë mase shumë. Edhe në nga kjo gjinjëm. Përndej.